Banka Zvicerane UBS, një nga bankat më të prekura nga kriza financiare globale, njoftoi se do të shkurtoi 10.000 vende pune në filialet e saj në botë, në një kohë kur po redukton investimet në aktivitetet bankare. Shkurtimet do të bëhen në një periudhë 3 vjeçare dhe përbëjnë 16% të fuqisë së saj punëtore. UBS humbi 39 miliard franga zvicerane gjatë krizës financiare dhe u desh të siguronte ndihmë nga autoritetet zvicerane. Shkurtimet synojnë të kursejnë 3.4 miliard franga. Drejtori ekzekutiv i UBS, Sergio Ermoti, deklaroi se vendimi ishte shumë i vështirë dhe se do të merren masa për të lehtësuar efektet e shkurtimeve. UBS me qendër në Zyrih do të fokusohet e banka e saj private dhe një bank më e vogël investimesh. Në një letër të përbashkët dërguar aksionerëve, presidenti dhe shefi ekzekutiv paralajmëruan se nuk do të ndërmarrin veprime të mëdha nga të cilat nuk do të mund të nxirrnin fitime. UBS njoftoi gjithashtu se po harton një seri planesh, pasi raportoi për rezultatet e saj për tremujorin e tretë të këtij viti. Banka raportoi një humbje prej 2.17 miliard franga zvicerane në periudhën nga koriku në shtator, krahasuar me përfitimin prej 1.02 miliard frangash një vit më parë.